ka qenë kam pas rast me banu të një francez ka qenë shef i misionit Kepsit këtu ato para luftës që ka marrë mi hulumtu këtu. Një raport për 28 faqeve. Kam qenë unë të ai kam banu, do me thonë një 2-3 muaj kemi nejtë bashkë me ta, dhe më ka shpjegu shumë mirë këtë problem. A neve kemi orë në Kosovë, misioni ynë ka qenë për me pas në kapacitet të ushtarakë në Kosovë të mbrojtjes popullore. Sa kanë mundësi ato me ra në dorë? Sa shqiptarë do të mundën të rezistonin? A do të mërim na nga jashtë për me fut armatim? A do të mërim Shqipëria me i furnizu? Edhe çdo detaj dhe matimin e kishte studiu mirë. Kur e kemi bë këtë raport, kemi raportuar në Hag, edhe kemi thënë që Kosova nuk është e gatshme për shkak të rrethonave. Mirë po përgatitja aty është e jashtëzakonshme. E te neve na ndodhen dy gjëra tjera. Na ndodhen këto kur fillun luftrat në Kroaci, në Bosnë dhe këto, neve e pam domosdoshmërinë